Dështimet e pjesës së parë të luftës, Rusia me sa duket po kërkon të ndrejsh tani me një brutalitet të shtuar, çka u pa qartë në bombardimin e egër të disa qyteteve anë mban Ukrainës. Në këndvështrimin e tyre, rusët nuk e kishin shënjestruar sa duhet infrastrukturën dhe shënjestrat ushtarake. E tani po kërkojnë të rekuperojnë kohën e humbur, i tha BBC-s analisti Justin Kramp. Shpërthime të fuqishme janë raportuar në Perëndim dhe në lindjet Ukrainës, teksa forcat ruse thonë se kanë kontrollin e plot të qytetit port të Mariupolit që gjendet në jug të vendit, edhe pse forcat e Ukrainës atje betohen të luftojnë deri në frymën e fundit dhe të mos dorëzohen. Ushtria ruse thotë se do të mbyllë krejtësisht Mariupolin duke mos lejuar hyrje daljet prej andej. Ultimatumi i saj për ushtarët Ukrainas atje që të ulin armët skadoi. Moska thotë se kushdo që reziston më do të eliminohet. Kjo përfshin edhe mercenarët e huaj, thuhet në deklaratën e saj, të cilët janë bashkuar forcave të Kievit. Mes tyre ka edhe europian dhe kanadez. Edhe ata i pret i njëjti fat nëse bën që ndrez vazhdon deklarata. Pasi dështoi të thyen të rezistencën Ukrainase në veri, ushtria ruse tani e ka përqendruar ofensivën në Donbas, në lindje të vendit. Megjithatë po kryen sulma erore dhe në pjesë të tjera të Ukrainës duke rikthyer bombardimet në Kiev e Kharkiv, ku vranë të paktën 5 vet. Shpërthime janë dëgjuar dhe në qytetin e Lvivit, që besohet se janë shkaktuar nga sulme me raketa. Lvivi dhe pjesa tjetër e Ukrainës perëndimore kanë qenë më pak të prekura nga luftimet krahasuar me zona të tjera të vendit. Nëse qyteti port i Mariupolit bie në kontrollin rus, atëherë kjo do t'i jepte Moskës fitoren më të madhe në luftë. Por disa mijëra luftëtarë ukrainas janë bllokuar në fabrikën e çelikut Azovstal, kompleksi i së cilës ka një sipërfaqe prej 11 kilometra shkatror. Ne do të luftojmë deri në fund për ta fituar këtë luftë, tha kryeministri i Ukrainës Denis Shmyhal në një intervistë për ABC. Ai shtoi se vendi është i përgatitur të jap fund luftës përmes diplomacisë nëse kjo është e mundur, por ne, tha kryeministri, nuk kemi ndërmend të dorëzohemi.